Po, ndërkohë unë vërej që shumë vajza përdorin këto, jo lodhë dhe artificial, diçka tjetër që unë fakt se përdorë se nga që kam frikacake, por përdorin për hapje të retinës, për hapje të syrit, për zbardhje, më falë. Për zbarjen e syrit përdorin Po, pika. po, pika të zbarjen e syrit, masivisht Po, e vërtet, në kamera, po. masivisht. Ajo në fakt ka qenë, është një, ka ilaçe të tilla, unë nuk po ja përmend emrin e ilaçeve për arsye të etikës time, por sido që ka ilaçe të tilla në shtetet e zhvilluara shiten në mënyrë masive. Nuk është problem, do të po. Është problem. Është problem. Është shumë problem, por jo çdo gjë që është problem nuk shitet në vendet e zhvilluara. Jo, dakord, shitet. Ndonjëherë ato gjërat që janë më problem shiten atje tek ne nuk shiten. Domethënë, dua të them këtë. Në një market në CVS, që është market për ilaçe në Shtetet e Bashkuara, mund të gjesh çdo lloj ilaçe, si cilat janë aktualisht mendimi im është që janë të dëmshme për syrin. Megjithatë mund të gjesh. Këto përdoren më shumë për të zbardhur syrin në situata të shkurtra. Po. Po, sepse ato kanë një lloj ilaçi brenda që është vazokonstruktor ose që ngushton vetë gjatë. Të zbardh. Po, e zbardh menjëherë syrin. Menjëherë, po. Dhe e bën të bukur në fakt. E bën të bukur, po. Por kjo e bën të bukur një njerëz që ka qenë i lodhur për shkak të një natë më parë, s'ka fjetur gjumë, ka qenë diku me miqësinë diku, po themi duke konsumuar. Dhe ndërkohë duhet të jesh diku të duhesh mirë. Diçka do të jetë diku që duhet i ketë sytë bardh sepse nuk do të dalin domethënë që ti thon ata që e shikojnë. Sidomos ka filluar kjo nga disa njerëz që kanë pasur përballje me ekranin. Ka Pa, filluar nga disa personazhe. Ekran. Ata e kanë përdorur dhe kjo ka ngelur pastaj. E pra, po nëse ti e përdor për ditë, ti e mban me vete dhe hedh gjithë. Nëse e përdor për ditë ajo krijon një varësi të jashtëzakonshme. Dhe çfarë të bën? Të dëmton? Po, krijon absolutisht të dëmton. Shumë. Sepse ato janë të gjakut, që një sy i skuqur nuk është sy i keq gjithmonë. Sepse skuqja çfarë do të thonë që janë zjeruar janë të gjakut. Janë të gjakut. Atëherë ku mund ta shoh aty? Po janë këtu janë këtu nuk ndoshta nuk i ka vizatuar që ka bërë këtë, po themi se janë këto për shkakun. Nëse janë këto janë të gjakut. Këto janë nga brenda, po ta them se janë nga jashtë. Sigur janë jashtë syrit. Ta them sikur këto janë jashtë syrit. Po. Këto janë të gjakut. Tani ka një gjakun që quhen artere që çojnë gjakun, ka dhe venat që e sjellin. Gjithsesi, edhe kur bëjmë vizatimet në grafik ne, për shkakun kur i bëjmë vizatimet në grafik, si i bëjmë? Ato hijet i bëjmë duke hequr viza. Pra fakti që syri duket i kuq, domethënë që këto vizat janë çik më të trasha. Pra normalisht do enë di gjakut këtu trashen, zjeron, mbushen më tepër me gjak, dhe kështu që syri duket i kuq. Atë këto ilaçe çfarë bëjnë? Këto i ngushtojnë këto enë di gjakut. Pa. Duke i ngushtuar këto vizat bëhen më të holla. Ose është duke në farë. Mi po ne këto, po mos na duesh i fare. Atëre, po them, Zoti kishte krijuar Zoti, po mos na duesh. Që ti do të zhdukosh, të fshesh. Sa duhen fare këto, ne ti fshesh. Po këto kanë një funksion. Këto çojnë gjakun nga një zonë e caktuar, nga vjen gjaku që vjen nga zemra, gjaku i pastër, e çojnë aty ku duhet shkojë. Nëse ne thjesht për të dukur me sy të bardhë, me sy të qetësuar, e ngushtojmë këtë ujësjellësin, të themi, që sjell gjakun nga vendit e sjell deri atje ku duhet, atëherë ne të pak krijojmë këtu një mungesë oksigjeni. Sepse duhet të dim që oksigjeni në trup përcjellet nëpërmjet gjakut, nëpërmjet hemoglobinës. Prandaj ne e ngushtojmë këtë enën e gjakut dhe i shkaktojmë një zarar. Pra nuk duhet bërë. Megjithatë unë nuk mendoj që e bën të gjithë, po shih çka ka ndodhur. Ekrani dikur, ekrani TikToku tani janë të rrezikshëm. Shumë sa përdoren. TikToku mëson. Po ploti nuk është shumë e përhapur. Është. Nuk e di, është edhe shumë tepër e përhapur. Pa. Shumë të. Pa, jo, unë shoh lotë artificial mund të përdoret. E pra, loti është dakord, po jo të gjithë llojet e loteve ndoshta. Po tani këto kohë fundit ka dalë, edhe qarkullon edhe në media ka dalë që pse del ndonjëherë për shkakun një produkt i cili ai produkt është me probleme pa. Dhe pastaj fajsohen të gjithë produktet e tjera. Pa. Në Amerikë kishte dy produkte të cilat u shpallën si produkte problematike dhe pastaj fillojnë pacientët të gjithë të pyesin tani ka rënë pak. Para disa muajsh fillonin të pyesnin që un po përdor lotë artificiale duhet ta përdor apo jo. Po, lotin artificial nëse është një markë e njohur, absolutisht duhet ta përdor. Përdor, po pse për çfarë të bërmë? Po, tani problemi ynë është këtu.